FIFA ka publikuar një list me 10 lojtarët të cilët kandidojnë për të si lojtari mëj i dekadës së fundit, atë mes viteve 2000-2010. bie në sy shumë emrat më të mëdhejt të cilët kanë bërë epok në futbolin botëror. Naturisht nuk ka se si të mungoj listët Zinedine Zidane, një lojtari jeshtë zakonqëm, i cili arriti suksese jo vetë me Fransën ku mori një kambinat e Europian në vitin 2000 dhe një finale të vitin 2006 të kupës së botës, pa harruar edhe suksese të mëdha pas viteve 2000 me klubin e Real Madrid në kambinatin Spanyol dhe Champions League. Zidane është palur edhe lojtari më i mirë vitit disa her nga FIFA, Në listë janë edhe Lionel Messi, i cili edhe pse nuk ka marrë ndonjë trofe me kombëtarën, ka arritur të jetë lider dhe të fitojë shumë trofe me Barcelonën në katër vitet e fundit. Po i tij edhe Cristiano Ronaldo, i cili fitoi Champions League me Manchester United në vitin 2008, dhe është konfirmuar si një makineri golash kudo ku doku luan. Dekade arte edhe për Ronaldinho, i cili fitoi Kupën e Botës me Brazilin në vitin 2002, Kupë kampionësh me Barcelonën dhe shumë trofe të tjerë. Po kështu edhe Ricardo Kakaj, i cili fitoi gjithashtu Kupën e Botës me Brazilin në vitin 2002 dhe për momentin është hero i Milanit në Kupën e Kampionëve të fituar kundër Liverpoolit në vitin 2007. Ka fituar gjithashtu dy Superkupa Europë dhe një kupë interkontinentale. Nuk mund të lije i ashtë edhe Zlatan Ibrahimovic, që konsideruar ndër sulmusit më të kompletuar të viteve të fundit. Ibra ishte një lojtar lider të Juventus dhe më pas të kinder deri në vitin 2009 ku mori shumë trofe. Samuel Eto është gjithashtu në listë për golat e shumë në karrierën e ti dhe trofe dhe pa numër të fituar me Barcelona dhe Inter. Përfshie në këtë listë edhe dy lojtar italian. I pari është Gianluigi Buffon, konsideruar për tjeri dekadës e fundit, për shkak roli të rolit të ti me Juventusin ku ka fituar shumë trofe dhe heron e kupën e botës e viti 2006 fituar nga Italia ku ishte protagonist. Legenda Italis Paolo Maldini është i përfshirë në lisë për shkak të kontributit të math me Milanin, ku fitoj dy kupa kampionës në dekadën e fundi 2003-2007 dhe shumë trofetët tjerë komtar dhe ndërkomtar, e vështirë të përzjedhësh mes këtyre emrave pasit të gjithë janë kampion të mëdhejnë.